Ju rikthye kutisë së votimit për të vendosur mbi fatin e mandatit të tij në krye të Partisë Socialiste. Në qendrën e votimit shkoi si antar i thjesht, pasi prej disa javësh bëri fitje për pjesëmarrje të madhe në referendum, të cilin e konsideron forcim të demokracisë së brendshme. Është një moment shumë i rëndësishëm, se hera e parë në këtë histori të re të pluralizmit që një parti i drejtohet instrumentit të referendumit dhe u jep mundësi të gjithë pjesëtarëve të familjes së saj për të qenë pjesë e një vendimmarrje me rëndësi. Duhet të them se kjo është e para, por nuk është e fundit herë që ne do të përdorim edhe referendumin për të zgjeruar hapësirat e pjesëmarrjes dhe aksesin në vendimmarrje të çdo antari dhe antare të partisë sonë. Krye socialisti i konsideroi të rëndësishme gjithë punën e bërë në ri për të rritjen e antarësisë partisë. Kemi sot një trup të ri për të rirë dhe me thuajse fare fiktivitet, pasi kemi bërë një betejë këmbgulëse kundër antarësisë fiktive dhe vazhdojmë të punojmë për objektivin që në 25 vjetorin e vetë lindjes Partia Socialiste të numëroj 150.000 antarë dhe antare brenda dhe jashtë Shqipërisë. Antarësia Socialiste u thirrë në referendum pas debatit mbi legitimitetin e mandatit të kryetarit. Në kongresin e 19 marsit ishte vetë Edi Rama, i cili i kërkoi zhvillimin e një procesi votimi, ku socialistët të vendosnin nëse mandati i tij konsiderohet i rinovuar pas fitores së zgjedhjeve parlamentare.